një rrëfim tronditës i bazuar në ngjarje të vërtetë. Çka kemi bërë këtu rritesh? Historia tragjike e shqiptarëve ndër shekuj brumosin ndjenjat e atë dhe dashurisë dhe të djemë të UÇK-s. Një film krejt ndryshe, ku e vërtet a dhëmë, e dhëmbja është plot krenari. Një histori sa tragjike po aq laftishme. Ku asemi me shok do t'jen inspirim të presat e ri. Ushtria qlirintare kundër tiranin sërbe, faqja mën dritur,